Kryetari i qytetit të Shkupit, Kocet Rajanovski, shmang përgjegjësinë lidhur me prerjen e drunjve në hapësira gjelbruese të Universitetit Kirili dhe Metodi, dhe se sipas tij, për këtë vendim vendosin komuna dhe në rast se ka ndonjë projekt me interes më të madh, vendos Ministria e Transportit dhe Lidhjeve. Trajanovski tha se lidhur me këtë rast ka vepruar në përputhje me detyrimet ligjore. Dihen rregullat ligjore në këtë pjesë, se cilat janë detyrimet e komunës. Planet e detajuara urbane i sjellin komunat në qytetin e Shkupit dhe investitorët që kanë në dispozicion ato hapësira. Bëjnë projekte dhe marrin leje ndërtimi nga komuna dhe nëse është në interes më të madh nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve. Detyrimi i qytetit të Shkupit është që nëse ndonjë nga investitorët bën kërkesë me leje ndërtimi deri te qyteti i Shkupit, ne e kemi për obligim t'ia mundsojmë dhe lejojmë që të hiqen drunjtë të cilët janë në atrual, që të mund të ndërtohet në atrual objekti. Sipas Trajanovskit, nëse kjo do të refuzohej apo nuk do të jepej pëlqimi, atëherë qyteti i Shkupit do të përballej me pasoja financiare, për shkak se në këtë rast do të ishte shkaktar për ngecjet rreth ndërtimit të objektit. Kryetari i qytetit të Shkupit tha se ekipet e qytetit të Shkupit nuk kanë marrë pjesë në aksionin e prerjes së drunjeve në Universitetin Kirili dhe Metodi. Ai këto komente i bëri gjatë mbjelljes së 360 drunjve gjethërënëse në pjesën e dytë të parkut Macedonia, në kuadër të aksionit për mbjelljen e drunjve në territorin e qytetit të Shkupit.